Falei. Não, não, não. Não, não, não. Não, não, não. Não, u deklarua dhe u tha në salë më prative se po bjeshin vota, pyetje e parë, dhe pyetja dytë, si ka nisur shkrumimi i armëve të zjarrit, dhe pyetja tretë, a ka reaguar në kohë policia e shtetit, me njërë mbasi ka marrë luftimi në salë më prative, faleminderit. Çështja është në hetim, sa po ka fi. Dhe dinamika e hetimit është shumë ndërlikuar në rastin konkret. Si që dëgjua dhe drejtorin e përgjithshëm të policisë, janë zbatuar urdhët e ndalimit të prokurorëve. Të lutem, çështja, gjarja ka ndodhur dje, në mëngjes, janë sekuestruar shumë prova materiale gjatë kryerjes së veprimeve hetimore, të cilat do të dërgohen për ekzaminime përkase pranë Institutit të Policisë Shkencore, midis të cilat ka dhe telefona, ku mund të ketë shumë të dhëna në lidhje me dinamikën e ngjarjes. Gjithë personat e ndaluar janë të dyshuar për kryerjen e veprës penale dhe është hetimi i cili do sqaroj më vonë të gjithë dinamikën e ngjarjes. Aktualisht, ju informoj vetëm kaq, se janë zirë dy urdhë ndalimi për veprat penale të vrasjeve, nga palë të ndryshme. Do sqaroj këtë rrethon. Dhe çështjet e hetimit janë sekret. Për momentin janë sekret. Të gjithë dëshmitarët e mundshëm të cilët janë shoqëruar në momentet e para, midis të cilëve janë pyetur edhe punonjësit e policisë së shtetit, të cilët kanë qenë në vend ngjarje, dhe krye veprimet e hetimore janë kryer nga oficerët e policisë gjyqësore të seksionit policisë gjyqësore, punonjësve të policisë së shtetit. Viktima ka pasur armë? Viktima, Irim Gjivani, ka pasur armë në momentin e ngjarjes? Është hetimi që do sqaroj të gjithë dinamikën. A mund të ishte para ndalimit të ngjarjes? A mund të ishte para ndalimit të ngjarjes? Vazhdon për gjyqësh. Për zotin Veliun. Dakor, pra. Ka të qartë prokuroria se janë përfshirë personat të tjerë në ngjarje, viktima, por edhe shteta si të event qafetit, pasi thuhet që rrugonat e partisë demokratike kanë dalur vetëm një shtetës. Është hetimi i cili do të sqaroj të gjithë dinamikën. Kam që shpartë të them vetëm ka efektiv policia në ngjarje dhe pasi kryetën besoj se ngjarja është e zbardhë. Në deklarimet e tyre, kush ka filluar qëllojë parë? Besoj se kjo është zbardhur dhe nga efektivet e policisë që kanë qenë... Është që shtetë i more. Nuk e njëtë materiale zhjithore. Falim dhe,